Zoti e lën këtë botë, e teston çdo njeri, por për zullumqaret nuk ka shpëtim. Mësimi që marrim nga historia e Musait është që neve duhet jemi në rrugën e Musait, të pejgamberve, të veprës mirë, të sinqeritetit dhe në maksimalisht mos t'i bëjmë padrejti askujt. Edhe mos ta bëf Zoti prej të humburve, qofshëm deri në fund të jetës tonë. Amin. Si Musai, i cili ishte veprëmirë dhe shumë i qëndrueshëm në besimin e tij. Amin. Ka një transmetim që e thot pejgamberi alayhis salam, është i frikshëm. Thot Zoti gjithësisë, thot pejgamberi, thot Zoti gjithësisë. Un jam Zoti i botrave dhe Zoti i madhështisë. Ja kam ndaluar veten time t'i bëj krijesave të mia padrejti. Prandaj kujdes, askush mos t'i bëj padrejti askujt. Tani Zoti ka thënë disa herë në Kur'an. Dhe unë thot nuk i bëj padrejti askujt. Çdo njeri do marrë atë që ka vepruar. Zoti e ka në dorë, me dënuar atë që bën mirë, me nderuar atë që bën keq me dash. Thot as sa grimsa nuk do t'i bëj askujt padrejti. Prandaj thot kur unë nuk bëj padrejti, mos guxoni të bëni padrejti. Dhe duhet jemi shumë të kujdesshëm këtë aspekt, sepse dhe falja, dhe agjërimi, dhe zekjati, dhe haxhi, dhe ibadetet e mëdha, nëse ne i hym në hak njerëzve, ka mundësi të na i marrë Zoti ato. Prandaj, duke qenë se jeni të reja edhe ato të rinj që na dëgjojnë, nëse do të begatohesh, të kesh jetën e gjatë, ta kesh atë me lumturi, nesër të formoni familje të shëndosha, të jeni me risk, mos t'ju t'ju keti madhi Zotën për kujdesje. Gjoja parë dhe e fundit që na urdhëron Zoti, mos i bëni padrejti askujt. Qofse folni për dikën diçka që s'është e ishme, gjë e rastin kur qetësohesh, kërkoje Allahin. Kërkoj të falur për atë që i ke thënë. Ose të vjen zor për t'ia thënë këtë. Jepe ndu. Bëj diçka të mirë ndaj atij personi që i ke bërë keq.